Open your eyes, open your mind. We are the Winx. Winx, if your hand is holding mine, we can fly through space and time, and together we'll be surefire winners. Winx, with a smile you can enchant, you light up our world, we'll fly the moonlit sky together. Open your eyes, open your mind. We are the Winx. It's a magic night. Për të prishur magjin që i kanë bërë stelës, Wingsat dhe specialistët u nisën në kërkim të pasqyrës të së vërtetës. Në këtë mision të pamundur, ata do të kenë nevojë për të gjithë magjinë e tyre. Sky, përpi që të ngjitesh! Motorrat nuk po reagojnë siç duhet. Ndoshta na duhet të ngadalësojmë pak. Fusha e gravitetit nuk është më. Strukturat e anijes nuk do të durojnë edhe shumë. Mbauni fort, do të përpiqen të kalojnë në nivelin auto. Timi, ndis motorët manual. Sky, përbiqja s'po na lejojnë. Timi, hap valvulat sepse duhet të rrisim fuqinë. Nuk më besohet që ajo krijes është me fuqishme se pa isje tona. Vajza tani është rrava jon. Shkojmë t'i kapim ata për bindësha. Unë s'de mund të ndimoj shumë. Mos u shqetëso, Stella. Gjithçka do të shkojë mirë. Flatrat magjike! Go prej andej! Sfera e zjarrit! Qfar? Nuk pati asnjë efekt e ka i! Ata po na sulmojnë të gjithë bashk! Do të përpiqem t'i pengojmë valët e mia zanore! Po largojmë prej nesh! Por po shkojmë drejt anijes! Mendoj se vajzat e dolën banë! Përbindë shatë u larguon! Mos u gëzo para kohë, Timi! Ndryshim drejtimi, kjo do t'i pengoj ata. Të lutem, mos i lëndo ata. E di, por duhet të mbrohemi. Unë po merrem me tjetrin. Tani shkojmë të liroj manien, vajza. Po ecim shumë gatal. Unë do mundohem t'i largoj grafiqarët nga anija. Ta pazi magji. Ha, ja dolëm. E shikon, Stella, ja dolëm ba. Po tani, çfarë po ndodh? Pajisjet komanduese nuk po përgjigjen. Kanë ngecur, po na sulmojnë përsëri. Dhe tani është diçka shumë normale. Atëherë, çfarë mendon se është? Mendoj se kjo është grabiçarja mama. Ju doni të thoni se të tjerët janë thjesht fëmijë? Le të bëjmë një sulm të kombinuar. Jo, mamaja thjesht po përpiqet të mbrojë të vegjëlit e saj. Duhet të bëjmë patjetër diçka përpara se ajo të shkatërrojë anijen. Nëse ne nuk ngadalsojmë, atëherë anija do të shpërthejë. Po përpiqem të ndesë radiatorin, por është i çaktivizuar. S'kemi çfarë të bëjmë më shumë se kaq. Miqtë mi kanë nevojë për mua dhe unë as nuk mund të transformohem. Diçka ka për të shkuar shumë mirë, Stella.
ky për ta parë, do të dalim bak. Muza, a je gati? Plotësisht, po nisem. Blum, je sigur se kjo do të funksionoj? Se kemi provuar kur më parë këtë magji. S'kemi shumë mundësi zgjedhjeje. Le të bëhemi gati. Muza, jemi në pozicion. Fuqi i ultrës erore. Oh, oh, çfarë po ndodh? Është një tip energjie ultra zanore me sa po shoh. Atëherë, kjo do të thotë që është diçka që mund ta zgjidh Muza. Gati! Shikoj, grabiqarët e tjerë po kthehen. Ata po përpiqen të mbrojnë maman e tyre. Qëndroni në pozicion. Duhet të gjejmë një magji të përqendruar. Po çfarë po bëjnë ato atje? Sky, mos duhet të provojmë një manovër evazive? Jo, akoma jo. Jepi edhe një minutë kohë. Ja dolëm! Po grabiqarët, ku të kenë shkuar? Janë zhvendosur, por jo shumë larg, sepse ne jemi të reja në këtë magji. Atëherë, të largohemi që këtu para se ata të kthehen. Do të përpiqemi të kalojmë mes shkëmbive timi. E po grabiqarët do guxojnë të na ndjekin deri këtu. Po, por kjo është shumë e rrezikshme. Kjo zonë nuk ekziston as në hartë. Djema, mendoja se ishit pilotët më të mirë të shatërbanit të kuq. Po, ke të drejtë në fakt. Në rregull, shkojmë. Bauni fort, Djema. Erdhi koha e kërcimit. Stella! Lut! Stella! Stella! Do të shpëtojmë. Eja, duhet të kthehemi më njëherë. Hej, shikoni atje! Sa mirë pas ka shpëtuar! Sky, duhet t'i afrohemi, dërsa unë të ta kap. Kjo është me shumë rrezik, na duhet një plan tjetër. Ju lutem, nxitoni, grabiqarët po kthehen. Më lejoni ta provoj, përpara se të jetë shumë vonë. Nuk mund të mbahem. Mbau, Stella. Po vi. Ma jep dorën. Jepi, Stella, provoj, mund ta kapësh. Brenda. Lëshoje, do të kapun. Nuk mund. Jepi, Stella, s'kemi më kohë. Të kapa. Misioni u krye, Cuna, le t'i ikim. Punë e shkëlqyer, Brandon. Ishe i mrekullueshëm. Dhe tani, nëse ndonjëri nga ju s'ka ndonjë ide tjetër, mendoj të largohemi një herë mirë nga këta grabiqarët. Shumë ide e mirë, Sky. Le të shkojmë tani të gjejmë hyrjen për në shpellë. Duhet ta pranoni, ne jemi një skuadër shumë e mirë së bashku. Po, dhe shumë keq që lojrat magjike nuk kanë shpëtim me shpejtësi të lartë. Shikoni, kërkimi jonë mbaroi. Ajo është hyrja e shpellës. Po çfarë po kërkojmë saktësisht? Pasqyrën e së vërtetës. Concordia nuk tha saktësisht çfarë mjekishte, por tha se do ta kuptonim kur ta shikonin. Shpresoj të funksionojë dhe të më kthej përsëri pamjen time të mëparshme. Pra, e mbani mend çfarë tha Concordia? Shpirtrat e akullit janë mbajtësit e pasqyrës magjike dhe ne duhet të besojmë fjalëve të tyre. Jemi pothuajse duke arritur. Jam e sigurt se tuneli edhe pak do të fillojë të zgjerohet. Wow! Është mrekullueshme. Po ku jemi saktësisht? Jemi përballë nesh. Ju po na kërkoni ne. Çfarë problemi keni? Na falni që po ju shqetësojmë, por a jeni ju shpirtrat e akullit? Ne jemi ata që presim në përjetësi. Flisni. Ne kemi nevojë për ndihmën tuaj, ju lutem. Ju kaluat errat e mira të barierit dhe shpëtuat nga kthetrat e grabiqarëve. Arsyeja juaj duhet të jetë shumë e fortë. Një magji e zezë, një magji djallëzore. E po, a mund të më ndihmoni ta prish këtë magji? Duhet të kërkosh pasqyrën e së vërtetës, e ti do ta gjesh atë vetëm kur të gjesh vetveten, dhe ajo do ta prish magjin vetëm po prekë zemrën e saj. Ç'do të thotë kjo? Pasqyra ka zemër? Të lutem, më thuaj, më trego më shumë. Po ndihmo. Brandon, ndoshta duhet të presësh këtu me të tjerët. Po, mos u shqetëso, Brandon. Ne do të kujdesemi për të. Forca, vajza, shkojmë të gjejmë atë pasqyrën. Do të gjesh pasqyrën vetëm kur të gjesh vetveten.
Ku shkoj Stella? Stella! Stella, ku je? Hë? Hej, Stella! Unë po shkoj këtej, ju shkojnë në anën tjetër. Unë dua të jem përsëri vetvetja, kjo nuk jam unë. Stella! Pasqyra, mendoj se për këtë e kishin fjalën shpirtrat. Stella, prit, ndoshta ti. Jo, Brandon, vetëm ky liçen mund të më kthej pamjen time. Pasqyrës së vërtetës, të lutem prishe magjin time dhe më kthej përsëri si më parë. Të lutem, ja, nuk pa funksionon. Ku kam gabuar, Val? Stella. Mos më shiko, të lutem. Pse jo? Ti nuk e kupton. Ti nuk e kupton se që pamje kam unë. Stella, e di që s'është koha e përshtatshme për ta thënë këtë, por e di si është pamja jote. Por si është e mundur kjo? Nuk e di, magjia që më bëri Flora nuk funksionoi. Dhe ti, edhe pse e di që kisha një pamje të tillë, nuk më braktise? Pse? Ti do të largoheshe nga njëri i bukur, me zemër të madhe dhe me shpirt të mrekullueshëm? Vajza, tregoni se si e shihni ju atë në të vërtetë. Unë shoh një vajzë të mrekullueshme që asnjëherë s'ka frikë të thotë atë që mendon. Që është e gëzuar me zemër të bardhë dhe zbavitëse. Një zanë e çmendur që më bën gjithmonë për të qeshur. Ndërsa unë shikoj një shoqe besnike dhe shumë të dashur. Vërtet kështu mendoni për mua? Unë mendoja se njerëzit thjesht mendonin që isha e bukur. Stella. Unë të doja më parë, të dua edhe tani, ndoshta edhe më shumë. Kjo është për ty. Për ditëlindjen tënde. Ka qenë pjesë e familjes time për brezat e tërë, dhe tani dua që ta mbash ti. U përpoqja të ta jepja në fest, por ti kishe marrë shumë dhurata dhe ishe shumë e shpërqendruar dhe ti ishe shumë... Faleminderit, Brandon. Kjo është dhurata më e bukur që më kanë dhënë ndonjëherë. Jam përsëri si më parë. Stella. Ti ja dole mban zana e diellit dhe hënës. E kalove testin. Ti vërtetove që ndjenjat e tua ishin të vërteta. Edhe mua që mu duk se ishte e vështirë për ta bindur pasqyrën. Kundra magjia funksionoi, sepse dashuria ishte e vërtetë. Dashuria, wow! E dëgjove se çfarë Brandon, ishte dashuria që më shpëtoi. Misioni u realizua. Stella u kthye siç ishte. Dhe si thoni sikur të nisemi për në shtëpi? Po, jam aq e lodhur sa mund të flet 10 orë rresht. Cornelia nga Perla, kontesha e Leoleana nga Tenesa. Forca, vajza, mos qëndroni në korridor. Çdo vit është e njëjta gjë. Kur fillon shkolla, gjithë arfeja përfshihet në kaos. Zonja Faragonda, këto zana të reja bëhen çdo vit më të padisiplinuar. Oh, Griselda, mos bëj kështu. Ato bën shumë pak pushime dhe i pret një vit i gjatë dhe i vështirë. Përshëndetje. Çfarë bën këtu fare vetëm ti? Unë nuk njoh asnjë këtu. Kjo është dita ime e parë shkollës. Au, po ti je shumë simpatike. Dhe në shumë pak kohë ti do jesh më e njohura në të gjithë shkollën. Vetëm të më kishe parë, Leila, isha kaq e guximshme. Oh, më ndihmo të lutem, më kthe pamjen time. Në fakt, ai transformim në përbindësh ma bëri lëkurën edhe më të butë pa preke pak. Jo, faleminderit, Lore Fare. Ej, ai pat gjitha ato zanat e reja? Po, unë takova një vajzë që ishte interesuar në bimët tropikale. Ajo vinte nga një mbretëri plot me pemë gjigande. Vajza duhet të iki. I premtova timi që do t'i tregoja holoprogramin tim të ri. Leila, dëshiron të shikosh bimët e mia të reja? Çfarë? Oh, jo, faleminderit. Duhet të merrem me çantat. Unë jam e shqetësuar për Leilën. Duket shumë e shpërqendruar. Mora vesh që gjërat po shkojnë shumë keq në Andros. Ajo nuk flet me asnjë njeri për këtë gjë. Ndoshta ajo ka nevojë vetëm për pak kohë. Ndërsa unë bëj mirë të filloj të pastroj këtu.
Se muzike bukur, kush mund t'je duke luajtu? Kjo është mrekullueshme, unë mendoja se ishte një orkestër e plot. A të pëlqeu kompozimin? Unë jam Galatea, princesha e melodis. Princesha Galatea është një nder që po ju njo. Unë jam Muza, zana e muzikës, dhe unë jam nga melodia. Gjdo vit humbasim një nga valigjet e mia. Ata elfët e bagajeve janë shumë të paft. Princesh Stella? Nova, edhe ti erdhe në Alfea. Po, dhe unë shpresoja shumë të të takoja. Jam shumë e lumtur që po të takoj. Më thuaj lajmet më të fundit nga Solaria. Dua të di gjithçka. E po atëherë, baroni Eosit prishi fejesën e tij me konteshën e re Elindor, ndërsa kontesh Cassandra dhe vajza e saj Shimera, e po kontesha, ajo sillet sikur që tani është mbretëreshe e Solarias. Çfar? Shiko, kam një kopje të Solarias së sotme. Shikoje vetë po zbesove. Ajo mizoria e poshtur ka vendosur kurorën. Mbreti Redius, pothuajse nuk del më fare në publik. Kontesha merret me gjithçka, duke nisur që nga financat shtetërore dhe duke përfunduar në takimet me ministrat. Dhe babai im e lejon këtë gjë? Cassandra duhet i ketë bërë magji. Nëse mamaja s'do të kishte hequr dorë nga kurora pas divorcit, s'do të kishte ndodhur asnjë nga këto gjëra. Po kjo çfarë është? E po, Shimera është ftuar e përhershme në programet yjet e Solarias. Në programin më të njohur në të gjithë planetin, duhet të bëj diçka me Doemos. Në asnjë mënyrë s'do t'i lejoj ato të dyja ta manipulojnë babain tim kështu. Aq më tepër s'do ta lejoj Shimerën të zërë vendin tim si princesh. Përshëndetje, Leila. Doja të dija nëse kishe dëshirë që të flisnim të dyja. Nëse ke nevojë, dua që ta dish që mua më ke këtu gjithmonë. Faleminderit Flora, por jam mirë. Do të mbaroj librin tim dhe takohemi më vonë, mirë? Oh, e po mirë e dashur, shihemi më vonë. Zonja Faragonda do të bëjë një njoftim sot. Një mesardhje ngrohtë për të gjitha zanat e Alfeas. Dua të bëjë një njoftim. Si fillim doja të kujtoja nxënësit e vitit të tretë për provimin e tyre përfundimtar. Ne sa po erdhëm dhe ajo po flet për provimin përfundimtar? Në fillim duhet të nxjerr rrobat nga çanta. Pastaj do të filloj të shqetësoj. Ju lutem vajza, më lini të mbaroj. Faleminderit. Provimi përfundimtar i këtij viti është një hap i rëndësishëm për trajnimin tuaj si zana. Vitin i kaluar, qëllimi ishte të arrinit magjin, ndërsa qëllimi i këtij viti është të arrinit transformimin përfundimtar. Nëse do të keni sukses, ju mund të përdorni fuqi të reja si pluhuri zanave dhe zvoglimi. Kjo është mundësia juaj për të bërë një zanë vërtet fluturuese. Një zanë vërtet fluturuese? Kjo është mënyra e vetme për të kaluar vitin e tretë, dhe ato që do ta kalojnë testin do të shpërblehen. Po, një shpërblim. Për punën e vështirë që kanë bërë, me një çmim që do t'u ndryshojë jetën përgjithmonë. Ato që s'do ta kalojnë testin do të mbeten siç janë tani. Gjithsesi mos harroni që një zanë niveli të lartë s'ka vetëm fuqi të mëdha, por edhe përgjegjësi të mëdha. Çfarë duhet të bëjmë që të përgatitemi për testin? S'kërkohet ndonjë përgatitje veçantë. O, sa më pëlqen. Testi që do të bëni do të kryhet në një moment shumë kritik. Do t'ju duhet të shpëtoni dikën nga bota juaj, e cila do të kërkojë një sakrificë të madhe. Nëse dili me sukses, atëherë dhe vetëm atëherë do të arrini formën përfundimtare. Unë duhet të shpëtoj dikën nga Solaria. Është diçka e lehtë për sakoj që s'është ajo Shimera. Tregoni të afta të përmbushni detyrat tuaja si një zan dhe mbroni popullin dhe botën tuaj nga shkatërimi dhe forcat e këqija. Të shpëtoj dikën nga bota ime, por të gjithë njerëzit e Dominos janë zhdukur shumë kohë më parë. Tani asnjë njeri nuk jeton më në Domino. Por jam e sigurt se prindrit e mi janë gjallë diku. Unë ndjej dhe do t'i gjej ata, çfarë do që të ndodh. Oh? Leila, a je gati? Oh, më falni vajza, por sot nuk kam qef fare për të dalë. Por Leila, duhet të na tregosh çfarë po ndodh. Ne jemi shoqjet e tua dhe duam të të ndihmojmë. Ju lutem, mirë, ejani brenda. Planeti im Andros është sulmuar nga dikush që e quan veten Valtor. Ai u arratis nga dimensioni Omega dhe pushtoi Androsin. Me sa di ne, ai është i pandalshëm. Bota ime, në fakt i gjithë universi magjik, është në rrezik. Po si ndodhi kjo? Nuk është e mundur ta arratisësh nga Omega. Po, ashtu duhet të ishte. A
asnjë më parë s'kishte mundur të arratisej. E vetmja mënyrë për të dal nga Omega është një portal që mbrohet gjithkohës nga shumë sirena roje. Valtori arriti të shkatronte portalin dhe i ktheu sirenat në disa krijesa të këqija, të përbindshme. Asnjë nuk e di si arriti të dilte jashtë. Një gjë është e sigurt, ai s'ka vepruar i vetëm. Valtori është ende në Andros. Prej aty ai mund të shkojë kudo. Asnjë s'është më i sigurt. A e di këshilli magjik të gjithë këtë gjë? Po, ata u lajmëruan më njëherë sapo u ha portali. Atëherë çfarë po ndodh atje tani? Bëm gjithçka për ta ndaluar, por fatkeqësisht asgjë nuk funksionoi. U shpall gjendje e jashtëzakonshme dhe të gjithë u mobilizuan. Deri tani të gjitha përpjekjet për të ndaluar Valtorin kanë dështuar. Të lutem Blum, mos thuaj atë që po mendoj edhe unë. Stella, i gjithë dimensioni magjik ka nevojë për ne. E kupton që nuk mund të rrim këtu pa bërë asgjë? Ke shumë të drejtë. Ne s'do të qëndrojmë kot. Ne jemi klubi Winx dhe asnjë rrezik nuk është i papërballueshëm. Njerëzit e Androsit tani janë të gjithë në rrezik të madh. Ne nuk mund të lejojmë që të ndodhë një tragjedi tjetër si ajo që ndodhi në Domino. Dhe për fat të keq, unë nuk pata mundësi të shpëtoja njerëzit e mi. Por mund të përpiqem të shpëtoj popullin tënd, Leila. Unë jam me ty. Edhe unë. Edhe unë. Edhe unë gjithashtu. Faleminderit vajza. Dhe faleminderit ty, Blum. Klubi Wings! Magjia e zezë e Valtorit ka goditur mbretërinë e Leilas. Vajzat e klubit të Wingsave do të marrin pjesë në një luftim të tmerrshëm. Dikush do të paguaj një çmim shumë të lartë për fitoren. Giant.